Një punojnëse civile ka akuzuar një ushtar shqiptar për ngacmim seksual kur punonte me mision ushtarak të Kanadas në Letoni. Incidenti sipas shtetasës Kristen Adams ka ndodhur më 30 orë 2022 kur sipas saj ushtari shqiptar i kapi gjoksin e majt. Ngjarja sipas denoncimit ka ndodhur në mendsen e drejtuar nga Kanadaja për trupat e saj në kampin Adazi, pranë kryeqytetit të Letonisë Riga. Denoncuesja ishte punësuar nga shërbimi personelit në forcat kanadeze, një organizat që punon për të ofruar programe dhe shërbime për ushtarët. Pikërisht kjo organizat sipas gazetës Ottawa Citizen i kishte kthyer përgjigje padiceses në 10 maj 2023, duke i thënë se ajo duhet të kishte kuptuar se mund të përballej me incidente të tilla kur pranoi këtë punë. Adams e raportoi incidentin në policinë ushtarake kanadeze në kamp pak pasi ndodhi. Për gazetën ajo tha se ishte duke punuar në mendsen e njohur si Commons, kur u përshëndet me një ushtar shqiptar të cilin e njihte, por më pas ai kapi gjoksin e saj të majt duke thënë: "Oh, ti je shumë e fortë." Sipas Adams, policia ushtarake kanadeze i tha asaj se sipas rregullave të NATO-s, ata nuk kishin juridiksion për të hetuar edhe pse incidenti ndodhi në një strukturë kanadeze. Policia ushtarake letoneze mori dëshminë e saj dhe të ushtarit shqiptar më 14 vjetor, vendosi se nuk do të hetonte më tej. Pas këtij vendimi, organizata mbylli kontratën e punës me paditëse 2 muaj para kohe, duke i paguar edhe 11.000 dollar si kompensim. Forcat armatosura letoneze thanë se ishte duke kryer një hetim për incidentin dhe se nuk kishte asnjë keqbërje të dallueshme që mund të klasifikohej dhe interpretohej si ngacmim seksual. Nga viti 2017, ushtria shqiptare është angazhuar në misionin e NATO-s në Letoni me 18 ushtarak. Ky numër më pas u bë 41 dhe më vonë u reduktua në 21 ushtarak.